Dhe çdo gjë tjetër që ka rrjedh është histori. Është histori në vetëm. Si ka nisur ky kampionat botëror? Ka nisur stadionin Fuxh Albert, normal. Jo, jo, se përmë do kësi me këshur pej tre kate të përsh. Lere shumë, zë shka. Ju lutëm, qësi, ju lutëm, sorry. Mësa hitë e unë, mësa hitë. Mësa hitë e tjetë. Mësa hitë. Justin, bre. Me pa dit ishe bo, ishe bo deputet, ishe bo minister, ishe bo... Se hapat më nërë me bo punën e vetë, këto punën e vetë, shkove ti. Jo, skotim nësi, ha. Jam unë komtar, do më thonë eventi ka quajt Logja Box Promotion, ku unë vi nga fshati Logja. Mu frye dhe unë pak. O, ti motër pas ke nevoj më shpun pat pak një herë. A me falë të drejtë? Po drejtë. Si kadri veseli, po duhu do. Kadri veseli. Oj, mam, pa e mirë jam do. Pita, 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 pita,